Përshëndetje shqiptar kudo që ndodheni në të gjitha trevat si dhe jashtë saj, mirë se u rikthyet në kanal, mirë se u rikthyet në këtë Kosovë-Turqi 0-1, fatkeqësisht merr fund ëndra e Kosovës dhe e të gjithë shqiptarëve, pasi realisht na rrëmbyen zemrën të gjithëve, djemtë e Kosovës na kanë bërë mërësisht krenar një ecuri fantastike e tyre, duke filluar që nga grupet në gjysmëfinalen dhe madje edhe në paraqitjen e sotme, që për hir të vërtetës ishte një lojë të barabartë, statistikat gjitha të barabarta me Turqinë, madje ajo çka bëri diferencën kam përshtypjen është fati. Fati është ai që bëri diferencën dhe këtu i referohem dy rasteve për të vënë duart në kokë për të shkulur flokët, është realisht dy rasteve të Aslanit, goditje fantastike, por nuk e di portieri i Turqisë, nuk e di zoti ishte me të që arriti t'i priste ato. Aslani patjetër një nga më të mirët në fushë, gjithashtu Golovoda, një Kosovë që të entuziasmon shumë dhe edhe pse sot ishte me një kundërshtar të kalibrit, realisht nga kundërshtarët më të fortë faktikisht në play-off që kishim me emra të rëndësishëm, por luajtje e barabartë diti të mbrojë dhe diçka që më bëri shumë përshtypje nuk është se unë mbrojt në metrat e fundit. Ishte arrestuar disi lart dhe shpeshherë e kapte edhe në kundërsuim Turqinë. Ajo çka mund të kem një rezervë është pjesa e Muslis, u tentua shumë krahu i tij, sot faktikisht Muslia nuk ishte në ditën e vet më të mirë. Ndoshta trajneri mund të kishte bërë diçka, megjithatë nuk është se kam kritika sepse absolutisht është merit e të gjithëve për këtu ku janë dhe vazhdoj e them që jemi me kokën lart. Domethënë të gjithë ne shqiptarët jemi krenar për këtë kombëtare të Kosovës. Do ishte shumë bukur realisht, nëse fati do ishte me ne, do ishte një magji, do ishte, domethënë nuk e di, do ishte dita më e bukur, më e lumtur e sportit shqiptar, e të gjithë trevave, e të gjithë shqiptarisë, por nuk e ç'bën, futbolli i tillë është. Një Kosovë që siç e thash, diti të mbante topin, diti të mbante presionin deri diku dhe shpeshherë ta vinte në vështirësi Turqinë, aq sa shpeshherë, sidomos nga fundi i pjesës parë dhe në fillim të pjesës dytë, turqit po bënin shumë gafa. Ai lëshuan madje edhe topin dhe një episod i pa fat, le të themi, që unë ende kam dyshimet e mia. Kam përshtypjen që ai goli i Turqisë mund të ishte në pozicion jashtëloje, jam domethënë kam dyshimet e mia. Gjithashtu një arbitrim skandaloz, duhet ta theksoj edhe këtë. Çalhanoğlu që ishte për karton të kuq në mënyrë kështu ashiqare fare, një ndërhyrje në pjesë dytë e frikshme, pra një arbitrim tendencioz i anglezit, çka nuk më pëlqeu, sepse djemë dhanë çdo gjë në fush dhe në moment që ti sheh edhe këto, se janë edhe disa episode të vogla, janë disa fallat, disa fallat mosdhëna, disa kartona që ndikojnë si në aspektin psikologjik ashtu edhe në fush, absolutisht. Presupozoj që me mbështetjen e publikut mund të ishte disi më e lehtë, por bëhet fjalë për, siç e thash, për djelmosh të rinj, për çuna të rinj shumë të talentuar, por që kam përshtypjen që presioni këtë herë ishte akoma më i lartë nga ç'mund të përballonin, sepse të paktën në fillim të ndeshjes u pa qartë që djemtë e Kosovës po e vuan disi më shumë edhe presionin e ambientit vërdall, edhe pse të gjithë tifozët ne ishim me ta, mbështetja ishte maksimale, por megjithatë u pa qartë sepse në fillim ishin disi të rrëmujshëm. Më pas me kalimin e minutave, loja sikur u shtrua dhe morën më e përsi, morën më zemër, nga Muriqi prisje e çik më shumë, edhe pse nuk është se u furnizua shumë me topa. Ndoshta në zëvendësimi, aktivizimi i Zhegrovës, edhe pse nuk është në 100% e vet, por kam përshtypjen që nuk e kemi luksin që të bëjmë pa Zhegrovën, sepse u pa qartë edhe në ato dy prekje që bëri të topit, dy kontakte që pati me topin, u pa qartë kualiteti i Zhegrovës, që absolutisht në aspektin taktik, në aspektin teknik është më lart nga të gjithë. Siç e thash, mbyllet 0-0 pjesa e parë, më pas kur fillon pjesa e dytë, Kosova ishte disi më lart, ishin edhe ato rastet e Aslanit që akoma nuk nhiqen nga mendja, realisht është
Shumë për të ardhur keq, jam tet i mërzitur, i zgënjur sepse edhe gjatë ndeshjes po më ngronin shumë, po më kënaqte shumë ekipi. Domethënë është pikërisht ai momenti kur ti ke edhe dëshirë ta shohësh ndeshjen, ke dëshirë ta mbështetësh ekipin e zemrës dhe gjithashtu edhe ekipi i zemrës të përgjigjet domethënë në emocionet e tua. Vjen ai episod, siç e thash, për mendimin tim, kam shumë dyshime nëse ai ishte pozicioni jashtë loje. Dhe më pas pa tjetër ishin disa kishim gjysore lojë për ta rikuperuar, po më shumë ishte çështje në dëshpërim sesa me mend. Këtu merr fund, nuk e ç'i bën. Këtu merr fund aventura e Kosovës, siç e thash, është një arritje jashtëzakonshme, absolutisht, një arritje jashtëzakonshme dhe ajo çka është e mirë që janë hedhur themele të forta edhe për të ardhmen dhe Kosova realisht është një kombëtare që të bind, të knaq, na bën krenar të gjithëve. S'ke ç'i bën, ky është futbolli. Ky është futbolli. Fati do, dhe këtu është edhe paradoksi i madh që për shkak të skemës se si është formuar e gjitha, Suedia që doli e fundit në grup, që u mund 2 herë nga Kosova në ndeshjet e grupit, Suedia është në botror. Pra, nuk e ç'i bën, shpeshherë duhet edhe fati, pra unë më shumë sot doja vendos fatit një edhe eksperiencës absolutisht, se ndikon edhe eksperienca. Megjithatë, duhet jemi shumë krenar për këta djem, forca Kosova, forca gjithë Shqiptaria, ne të gjithë jemi me ju sonte, edhe pse është një ditë tetë e mërzitshme, por na bët krenar djema, na bët krenar.